skema e pare polarizimit që do të shohim është ajo me polarizim fix. Tensioni në kolektor ushqen me tension të vazhduar qarkun e hyrjes dhe të daljes. Tensioni në kolektor është i lidhur direkt me rezistencën e bazës dhe rezistencën e kolektorit. Rryma që kalon përmes rezistencës së bazës nga ligji i Ohmit është sarrënia e tensionit përmes rezistencës së bazës, pjestuar me rezistencën e bazës. Tensioni në kolektor dhe tensioni në kalimin bazë-emitter janë konstant, kështu që zgjedhja e rezistencës së bazës përcakton nivelin e rrymës së bazës për pikën e punës. Një skem tjetër polarizimi e përdorur është ajo me rezistencë në emitter. Shtimi i rezistencës në emitter për polarizimin e një transistori, BJT, sjell stabilitet më të lartë, që do të thotë rrymat dhe tensionet e polarizimit mbeten afërsisht sa vlerat e caktuara dhe qarku, edhe pse kushtet e jashtme si temperatura dhe koeficienti beta mund të ndryshojnë. Nga ana tjetër, rezistenca në emitter zvogëlon vlerën e rrymës së kolektorit ndaj asaj të marrë nga skema me polarizim fiks, duke përdorur të njëjtin rezistencë të kolektorit. Pra, ulet pika e punës në zonën e saturimit ngopjes. Mënyra më e përdorur e polarizimit të transistorit të qarqit linare është ajo me pjestues tensioni. Kjo skem ka ndjeshmëri të ullët ndaj koeficientit beta, dhe kjo është diçka mjaft e mirë, duke qenë se beta ka një varësi të konsiderueshme nga temperatura, gjë që sjell degradimin e BJT-s. Emri pjestues tensioni vjen nga pjestuesi i tensionit R1 dhe R2, që lidhet nga ana e bazës së transistorit. Tensioni në R2 polarizon në të drejtë kalimin bazë-emitter.